Procesi vaksinimit i nisur disa ditë më parë në Korçë vijon të mbetet në shifra të larta. Gjatë 24 orëve të fundit, nga njësia vendore e kujdesit shëndetësor, bëhet e ditur se janë vaksinuar 1030 qytetar, duke nisur nga mosha 70+. Burimet të siguruara po nga kjo njësi bëjnë me dije se ditën e sotme pritet që të kryen 800 vaksina, por dhe kjo shifër, ashtu si në ditët e mëparshme, pritet të tejkalohet. Interesi i moshës së tretë është shumë i lartë, pasi kjo është e vetmja mundësi për të mbrojtur, sidomos për pjesën e atyre që nuk janë prekur nga COVID-19. Lagja, më lajmërovi në orën 10 të paraqitesh, a dha bëra vaksinën dhe jam shumë mirë. Jo. Shumë mirë, nuk ndjej asgjë. Faleminderit për vaksinën, që të bëjmë më të fortë. E keni kaluar COVID-in? Nëse kam kaluar. Kam ardhur të vë vaksinën. Nuk kemi frikë se na duhet. Vaksinën nuk e kemi bërë profesionalisht, familjisht. Jemi përpjekur dhe po bëjmë përpjekje për ta bërë vaksinën sa më shpesh, sepse edhe mosha tonë është e madhe, domethënë unë jam gati 80 vjet, kështu që shpresa ime e fundit kjo është. Dhe faleminderit shumë nga të gjitha i personeli mjekësor, i cili interesohet edhe për neve të moshuarit që të jetojmë sa më gjatë e sa më mirë. Se jemi të smurë kronik me mushkëri, edhe me smundje tjera, kështu që kemi shpresa të jetojmë sa më gjatë. Covidin e keni kaluar deri tani në jetë? Jo. E po mbrojtje është se kur e bën të rbota edhe neve, jemi gati për atë punë. Ajo që ka vjetre është se nuk ka grumbullim me qytetarësh, pasi po bëhet një koordinim nga mjekët e familjes, ku se cili plotëson listën me 10 persona për çdo lagje. Kjo bëhet për të reduktuar ngarkesën e personelit mjekësor, por dhe eliminimin e radhës, të cilën shumë qytetarë e mbanin prej orëve të para të mëngjesit. Nga mjekët dhe krye vaksinatorët e rajoneve, bëhet e ditur se për të gjithë të moshuarit, të cilët për arsye shëndetësore nuk mund të shkojnë pranë qendrave të vaksinimit, do të angazhohen infermierët e lagjeve të shoqëruar me një familjar. Para vaksinimit, të gjithë janë të detyruar të plotësojnë formularin me të dhënat e tyre.